Për më shumë, si dy partitë të qendrës së djathtë, sa i përket zhvillimit ekonomik dhe çështjeve tjera, gjetëm gjuhë të përbashkët shumë shpejt. Për më shumë, letërkëmbimi i cili u bën mes liderve Isa Mustafa dhe Ramush Haradinaj, në një mënyrë e betonoi këtë vullnetin tonë të përbashkët që qeverisim. Kështu që nga deklarata e Zotit Haziri, mund them se ne vetëm, do thot për ne, qeveria në ardhje është qeveria e cila i plotson të gjitha kushtet politike dhe kushtetuse për të qeverisur. Lëvizja vetëvendosja e shfrytëzoi një mekanizëm kushtetus për ta referuar çështjen në gjykatë kushtetuese, që është mekanizëm legjitim, por po të mos shfrytëzohej ai mekanizëm cilin e shfrytëzuan ata, ne i kishim edhe numrat, i kishim edhe dakordimin, edhe planin qeverisës, edhe të gjitha ato çështjet cilat ne na bëjnë partner për të bashkëqeverisur.